u kthyet. Çfarë zbulesa është reja patët ju me këtë figurë gjatë kohës që punuat dokumentarin, midis dokumenteve ose të papriturat sikundërse ju ndodhen në Stamboll, ato që janë zbulesat e papritura që kanë bënë me objektet, me vendet që i prekët. Tani Ibrahimi e tha që ishi vërtet bepasi edhe emocion rruga që mbante emrin Hasan Tahsini, por jo vetëm rruga që mbante emrin Hasan Tahsini, ne gjiruam Lauranti e një të mirë vëndin, gjiruam medresen që ndodhet në Xhamin Fati, medrese e ku ai filloi shkollimin në Stamboll, dhe është si duhet hapi parë drejt pastaj për të kaluar në Francë. Ishte një nga kodrinat e Stambollit, medresia përkatëse, e tani aty studioj, është xhamia Fati nga xhamit më të bukura, shumë i bukur. Më të vjetrat. Momenti tjetër që ishte emocional, ishte xhirimet që bëm në ish universitetin, ku Hasan Tahsini ishte rektor, rektor i parë. Bile unë më kujtohet që Lauranti ngulte këmbë që përveç pamjes për gjysmë të jepnin dhe porosive